Të ndërruar shikues, mirë se takohemi në intervistën javore në TV Modi. Meqense këtë javë patëm rreshje më intensive të Deborës dhe përderisemi në pritje të rreshjeve të reja të Deborës, vendosëm që këtë të diel të bisedojmë për gatishmërinë e ndërmarrjes publike rrugët e Maqedonisë për pastrimin dhe mirëmbajtjen e akseve rrugore nga rreshjet e Deborës. I ftuari jonë është drejtori ndërmarrjes publike rrugët e Maqedonisë, Gajur Kadriu. Mirë se takohemi. Mirë se erdhët. Gëzim ose hedhrim, çfarë sollën rreshjet e para të Deborës për ju, zotri Kadriu? A u befasuan nga rreshjet e Deborës më intensive në vend? Me të vërtetë një pyetje interesante, po tu tregoj drejtën, ne e pritshim, në kohën e Deborës, edhe sigurisht që institucioni i cili planifikon mirëmbajtjen ndimrore ka qenë absolut atë ditë edhe ditët në vijim që kishte rreshura bore kanë qenë në krye të detyrës. Edhe këto të rreshurat e para të them të borës, i kaluam me një lehtësi. Pas gjithash një kontroll për vetë organizimin tonë dhe veprimin në teren në këto kushte. Si institucion, se jeni të gatshëm të menaxhoni situatën në teren, të bëni për pastrimin e rrugëve dhe të parandaloni bllokimin e tyre më të gjatë nga rreshjet e Deborës? Sipas ligjit për rrugët shtetënore dhe bëjmë një plan vjetor. Ai plan vjetor është i përmbajtur me një kaptin ku janë gjithë aktivitetet tona dhe numri i personave bashkë me mekanizimin i përfshirë. Sipas këtij planit detajisht i përpunuam, janë diku te 38 vend pika ku janë të përqendruar makineria jonë dhe stafi jonë i cili është në teren 24 orë, dhe me kujdestari natë e ditë, besoj se do t'ja dalin edhe këtë dimër. Sa ton krip dhe rërë keni në dispozicion këtë dimër? Këtë dimër ne e kemi të lejume, dikun të 15.000 ton mjete abrazive, u thujmë këtyne, me cilët ne pjesërisht i marëm sipas nevojës. Do me thonë, momentalisht gjithë këto pikat e kujdestaris ku i kemi janë të furnizum me këto mjete abrazive dhe nëse ka nevoj, ne sigurisht gjatë kohës edhe do të bëjmë sipas nevojës. Sa makineri gjithsej i keni në gjendje të mirë për pastrimin e Deborës? Sipas planit vjetor edhe sipas asaj që kemi në teren, ne si ndërmarrje publike kemi dikun të 76 folim mjete speciale për pastrimin e borës. Aty hynë kamionat dhe borë pastrusit, cilët nuk mund të lavdrona se janë me një mosh të mirë. A ballafaqohuni me defekte në teren si më parë? Realisht, ne kemi në përdorim gjithë këto 76 mjete, po mosha e tyne, përdorimi i shumëti i tyne gjatë këtyne 15 viteve dhe mos furnizimi me mjetet të reja, sipas krejt gjasave, ka shumë defekte në teren. Defektet i mirë mbajmë me atë që kemi ba edhe ekipe cilët monitorojnë dhe janë kujdestarë gjithashtu gjatë 24 orëve, do me thënë kemi ekipe cilët defektet matë vogla i sanojnë shumë shpejt. Ashtu që krejt ato mjetet tona që janë eventualisht në defekt shumë shpejt i shtim në përdorim, po kjo nuk do në të thotë se ne kemi mjetet të sigurta. Marje e një mekanizimi 3 me një teknologji 3 sigurisht se do të siguron të edhe do të përshpejton të intervenimin tonë në teren. Sa para shpenzoni për riparimin e defekteve? Mjetet që shkojnë për riparimin e mjekteve, aty ne i konsiderojmë edhe mjetet tjera që i përdorim gjatë tërë vitit. Aty hynë edhe mjetet ndërtimore që janë bagerat, edhe stacionet tona për riparimin e rrugve. Këto mjetet janë konsiderushme, po ne nuk kemi mundësi, si ndërmarje publike, të kemi aq mjetet sa që mund të blejmë një mekanizim të ri
foli për një numër serios, se bëhet fjalë për dikun te 70 deri në 100 kamiona të ri, që do të ishin me një hidraulik edhe me komplet për mirëmbajtje dimrore dhe cilën do t'i përdorshim sigurisht edhe gjatë periudhës tjetër të vitit. Sa do të kushton të investimin e makineri të reja? Pa dikun të për llogaria që ne ka bë ndërmarrja publike edhe ka ja ka dhënë qeverisë, dikun të kushtoshin dikun të 600-700 milion dinar. Fillimisht u them se këto janë mjetet që për bledhjen e krejt këtyne makinave që me të vërtet duhet me njëherë të bledhë. U thonë, ki numër duhet të bledhë. Gjithsesi, se mjetet që të kemi, tash duhet me një period të shkurt të hiqen për përdorimin, se ato mjetet ma edhe të regojnë jo sukses gjatë pastrimit të dëvorës. Edhe gjatë veprimit të tan vitit. Me që këtë javë patëm rreshje më intenzive të dëvorës, më tregoni në sa vende dhe me sa ekipe keni intervenuar në teren? Këtë javë ka pas rreshje në tërë territorin e Republikës Maqedonisë, ashtu që intervenimet kanë qenë në gjithë territorin e shtetit. Kemi intervenuar me 38 ekipe, cilët më intenziv, intervenimet më intenzive i kemi pas në pjesët malore, folim për Strazh, Presek, Kodrën e Diellit. Gjithsesi ne edhe pa rreshje ekipet tona janë në teren edhe hudhin në për këto kthesat, në për vendet malore hudhin materiale për mos rëshqitjen e automjetë. Ku i keni ato pikat e zeze që nuk mund t'ja dilni dot me pastrimin e dëvorës në kohë? Gjatë rreshjeve intenzive, çdo herë në vendet malore, folim për vendet cilat janë më të larta në shtet, çdo herë gjatë intenzitetit të shtuar ka probleme se nuk kanë shans mjetet ta pastrojnë atë sa mund bjerë e borë në moment. Ashtu që në vendkalimet, si që është Strazha, Preseka, Prevaka, ose Kodra e Dillit, ka vështërsi gjatë rreshjeve intenzive, folim për një rreshje ma intenzive. Çfarë nevojitet këti institucioni tjetër gjë që të mund me sukses të mbirbani rrugët gjatë stinës e dimrit? Gjithsesi, du më tonë, pikë parë janë mjetet me cilët intervenojnë, makineria duhet tjese moderne, duhet tjese e re, duhet kena pikat shumë ma fleksibile, duhet të kese një farë koncepti të lidhun me informatat për gjendjen e rrugve, dhe më thënë duhet sondat kese, duhet të kena informata për frekvencen e rrugës, që të automatikisht mund të i marim në mënyrat ndryshme, dhe më thënë duhet të instalohen edhe shumë për shembull ekipe moderne cilët do t'japin informata për ekipet tona për gjendjet në rrugë. Qëpar bashkëpunim keni me enti hidrometeorologjik për gjendjen e ashtë zakonshme të rreshjeve të dëborës? A i merni në konsiderant paralemrimet e tyre që të jeni më gaditu? Nuk mund të themi se kemi ndo një bashkëpunim të shtuar me këtë institucion, po kur ka gjendje të jashtë zakonshme, ato na informojnë, vetëm në ato raste. Për ndryshe, ne në për këto pikat ku i mirë mbajmë, ne kemi ekipet tonët së cilët e monitorojnë gjendjen edhe na japin informata në qendër se eventualisht çka duhet edhe në atë rast intervenojmë me makineri. Sa jeni të kënaqur nga numri për gjithë shemit të punësuarve në ndërmarrjen publike rrugat e Maqedonisë? Të tregoj drejtën, unë nuk jam as pak i kënaqur nga numri i punëtorve, i punësuarve në këtë ndërmarrjen publike. Ne kemi të punësuar ndikun 780 persona, cilët punojnë në teren 90%, në bëjnë 90% janë njerës të involvum direkt në punë, edhe ndikun ma pak se 10% është administratë. Ki numër është i vogël për mirëmbajtje kvalitative edhe dimrore edhe në periudat tjera vitit.
Cili është kufiri i mesatari moshësit të punësuarve në këtë ndërmarje? Mosha, me të vërtetë problematike, mosha dikun të është 55 vjetë është mesatarje, po flasim për njerët cilët punojnë në teren, cilët vozitin, flasim për njerët cilët punojnë, janë punëtor krahu, në rrugë dhe kjo mosh me të vërtetë është problematike. Përse nuk keni bërë punësime të reja, ku që ndronë problemi, zotri Katriu? Ne vazhdimisht si institucion kemi kërku para institucioneve cilët janë kompetente për të leju punësimin në këtë ndërmarje publike, po për fat keq, këto 7 vite nuk kemi pas asnjë punësim. Nuk na kanë lejuar. Përndryshe ne kemi dhënë edhe analiza, kemi dhënë edhe fakte se duhet punësim i paqetërshtueshëm. Neve na duan parafërsisht mbi 150 punësum, do më thonë numri duhet tjese dikum të 150-200, përshkak se kjo ndërmarje duhet dikum të kese 1000 punëtor duhet të kese për mirëmbajtjen adekvate. Këtu flasim jo vetëm për punëtor krau, po edhe inxhinjer, edhe ekonomist, edhe jurist. Përse verës nuk keni alarmuar fuqimisht se keni munges të kuadrit në këtë ndërmarje? Ne kemi ndëjtë zërin, po sa kush në kanë digju, mund të hynin arhivën tonë të kontroloni, do të shifni se shdo muj, ne kemi ba kërkesa dherë të Ministrije Finansës, gjithashtu e kemi njoftu edhe vetë qeverin për mungesën e kuadrit adekvat. Por si mund të presim që do t'i dilni zot qytetarve kur punoni me makinerit të vjetruara nga 2 dekade e më shumë dhe me të punësuar në mosh? Atë shumë vite nuk keni mundur t'i bindini qeveri për punësimet e reja dhe makinerit të re? Me të vërtetë është historie veçantë. Arhivet tona tregojnë se ne kemi ba qka është në suazat tona. Shumë herë kemi pas debate edhe në qeveri, edhe me ministrat e transportit. Po, për fatë keqë, nuk kemi hasë në mirë kuptim. Me të vërtetë, nuk mund të them se kemi pasë ndo një problem direkt me Ministrin e Transportit, po Qeveria dhe Ministrija e Finansave nuk në ka përkra në këtë pikpanje. Jo vetëm tash, po gjithë të vitet. Sa pëshon bugjeti i këti institucioni për pastrimin e rrugëve gjatë dimrit? Bugjeti vjetor, flasim për një bugjet për mirëmbajtje të mbi 4.000 km rrugë magistrale dhe regionale, ku hynë pjesa për rekonstruimin e shumë pjesve të rrugëve regionale dhe mirëmbajtjen periodike të rrugëve, mirëmbajtjen dimrore cila është goxha e shtrejtë, dikun parashifet një sum prej, tash momentalisht, prej 1.200.000 denarve për këtë vit. Në të kaluara, një institucioni i cili ju e drejtoni është përbalur me disa padin nga qytetarët për mos pastrimin e rrugve. A mund të në të regoni se sa ka shkuar numri i padive dheri tani? Po, në të vërtet, ne kemi pas padi prej qytetarëve, kam pas dame fatkeqësisht në për rrugë. Rrugët zhdojere kanë qenë tipi i rrugëve, magistrale, folim për autobanet, është tip i qelur për përdorim, dhe më thënë në për vendet ku kryzohen rrugët, ku është dalje, ymje nuk ka sigurit 100% shme. Ajo është teknik e ndërtimit rrugëve, dhe më thënë, kështu janë magistralet e ndërtume në Republikën e Majdonisë. Për fatë keqë prej aty shumë herë edhe hynë edhe kafshë të ndryshme. Po ka pas edhe dëntime të rrethojave cilët kanë qenë, janë prezent në për tanë rrugët magistrale, i dëmtojnë, i vjedhin, po si mjetë kemi pas një intervenim koqëra matë madhë, kemi intervenuar shumë herë dhe besoj që ki numri i padive dhe pakënaqësive të qytetarëve të jese më i vogël për vitin 2000
18 edhe 19. Mos pastrimin e dim në kushtet dimrore kemi pas pak ashtu, do më thonë, prafërsisht në vjetë kam i pas ka 10 paracitje eventuale për mos pastrimin e rrugve. Ne flasim për pastrimin e rrugve kategorive të para, dyta dhe treta dhe të katërta. Në këtë kontekst edhe prioriteti i pastrimit të rrugve është i etablum. Kur bim bora, ne nuk intervenim ke krejt rrugët, për fillimisht intervenim rrugët e kategorisë të parë dhe dytë. Do më thonë, ato që janë më të rëndësishme për një arterje të sukseshme të lëvizjes të automjeteve në shtetë, më ndenë kategorit e treta dhe të katërta. E shdo e rëgimi pas ankesat për kategorive treta dhe të katërta. Do më thonë, pse dhe s'kimi intervenu me një kohë me ato. Zotri Kadriu, unë e ka që pyetje pata për këta intervistë, nëse keni diqka për të shtuar, urdhani. Po, unë do të kisha vetëm një apel dhe të krejt qytetarët, dhe përdorusit e rrugve, vozicit, të jenë të kujdeshëm gjatë kësaj periude, çdo herë ka numër të shtuar të veturave në rrugë, gjendja e rrugve ndryshon, gjatë ditës mund ndryshohet, pra ne duhet të jenë pregatitët, duhet të kjenë normal, si mbas ligjit, duhet të kjenë edhe pajisjet dimrore, të jenë të kujdeshëm të vozitin si pas kushteve të rrugve, dhe u dëshëroj çdo të mirë, u dëshëroj sukses dhe jetë të gjatë për vitin 2019. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TV M2. Faleminderit edhe juve. Të nderuar shikues, bashkë miru pafshim javën e ardhshme.